Po na marr let. Mo, po atë. A bën me di çka je tu bo, e? A? Kën ti në tru tem je tu prashit. Jo bre, jo, jo në tonën po tamën, po kam marak me bo mezën tem, që tu, që është e jemja e jemja, e po du me prashit. Pse? Ki marak? Po. Kjo marak po veç në mezë teme. Pse bre mezë tonë, që ku guri? Po, që ku guri? Po. Ani? Ani këne e temt, Ku në pe ti? tonë, ha? Kush t'ka kallzue? Po në donë më në ky gur, e kjo me që tu konë vend, që ku pema, që ku guri, që ku je ti? O ti djalë. Ha, Pej gurit. po? Kjo babe babgjysh ren gjithë kanë thonë në ti ku mojt men. Kanë thonë, a? 5 pllom, 1, 2, 3, 4, 5, Po? edhe 2 piqik. 1, 2, qëtu. Çka qëtu? Çka qëtu? Pe qëtu tani, knej hine, vëllai, shka s'bo vat. Po ka dole, ka dole. A po thu ti vet, be bobe me bab, që që kanë pos mezin, a po thua? Po. E qa po lyp të knej? Po jo këtu. Po? 5 pllom me 2 piqik, pi gujt atje. Po ku janë këta? Po, ta, te që aty tam to, a, pe aty, anej ton. Tat? Po. Me peqika? Po. Jo, bre, vallahi. Po ko ke hinj ti, fell ko ke hinje. Unë e duroj, po durimi ka kufi. Mo, more. Shtyu atje për herë të fundit po tham. Po e pasha zotin, nuk shtyna kor, edhe vallahi qëre, mos më i mat mu tokën ta me pllomat, se ti ho pllomat e nonës ty ti ho, u po tha. E vallahi billahi ja kur me kojt në Po, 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 Mo moj. hej, Ku Allahu ju marrësh? A, Ne më me, ne me. Pu zot ju marrësh. e më s'ka të vene, Ka dal Allahu ju marrësh. Qëre? Kanal, kalole, kalole. Çka dresin kini? Ha çka kini? Mi ka hongër 5 pllom me 2 piqik. Që që ky vet. Jo, jo ty, be, jo. Kadole bre nale dur. Kadole. Kadole herë të losëm si gjin. Kadal të losëm si gjin. Pesë plomë Qe. dy piqik. Qe, A unë jo. qashtu? Po që pe pe këtu po tha. Kadal. Që që te guni atje që a, duhet me konë. Jo, jo, A, nuk. pa, Çe pa, ku, pa, ja, çe ja. ku meja, çe ku meja. Kadale bre. Kadal bre t'ju vesh njëherë bre zoti mos ju ngif. Jo rabi se dhe kini më po, dhe kini më ngi. Sa shtëpi ka pas që ky katon? Shish. Sa shtëpi ka pas? Ishin e 20. Jo, 113 i ka po. Kadal. 113. 115, që unë përbin për midis, 115. Beri, hajde. Ku janë aty? Si Edhe janë sa aty? shtëpi jeni këtu? Janë shkuar. A, si veç bro. na jena, veç na dy jena. Vish ju dy. Po, veç ju dy. Greqit pasunie keni do. Po. Për zoti mos ju ngif, tash për 5 plomë dy piqik, ko ka met puna keqa. Nuk pi dua aty kurrë, që të tam të duhet. Qet! Ja. Po, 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 Ka po, dalë, Po e vallo, mos. Pu bre Allahi, Po, ma po, lo. ta- Pu bre burrat plej, për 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 kur mos u ngifshi. Ha, ky? Lëshon edhe ju dy, se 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 këtu for fore fllishti shikon. Vallahi, pa, nuk sa shkoj në kor. Ha. A për shënti, bënë burri fol çu aty këtë katun. Leja Pa shkoj srime këtë. Po e vallahi, edhe unë po shkoj. Se s'ka nejt. Ka- ka dalë. Ku s'ka ky edhe unë? Po në noti. Ai që prani po rrije e ti shko. Po e vallahi, po rri opet. Po në noti. Pu bre zot ju marrë çu. Hup. Hup fora, hup aty çanë. Se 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 fore fllishti shikon. Vallah po lefshëm dash. Hup aty.